Sa i përket lojës, po besoj që ka qenë më shumë fat, se sa në ai analiza, se në ai matematik. Faleminderit OSK-s për mundësinë, për shpërblimin dhe për korrekcinë e rezultatit. Lojës shpërblyese ishte që të sensibilizohen qytetarët për të qenë pjesë e regjistrimit popullsisë. Loja shpërblyese filloi nga data 19 prill dhe vazhdoi deri më 10 maj 2024. Loja shpërblyese, pra siç e dim, ishte e hapur në platformën e Kosova dhe numri total i pjesëmarrësve në lojën shpërblyese është 23.494. Vlera e këtij shpërblimit për fituesin e lojës shpërblyese është 10.000 euro bruto. Dhe kriteri në lojën shpërblyese ishte që shpërblimi ndahet personit që e ka dhënë sakt numrin e popullsisë rezidente sipas RKOS 2024. E që në rastin tonë, ky numër ishte 1.586.659. Por kriteri dytë ishte, nëse askush nga lojtarët, nga pjesëmarrësit në lojë, nuk e jep sakt numrin e popullsisë rezidente, atëherë shpërblimi shkon tek ai ose ajo që ka vlerësuar numrin më të përafërt me numrin e sakt të popullsisë rezidente. E që si pas të dhënave që i kemi pranuar nga sistemi, numri më i përafërt është numri 1.586.640. Andaj komisioni, si pas kriterëve të kësaj lojë shpërblyese, e shpall fituesin Alberet Sopa.